Gentian Osmani, Besnik Cani dhe Antoneta Sevdari janë tre prokurorët e shkallës e parë që do t'i jenë antartë të kshilit të lartë të prokurorisë. Për rezultat doli pas votimit të 295 prokurorve që zhvilluan mbledhjen pas tirje së bërë nga prokuroria e përkoshme Arta Marku. Listën e kryeson të Gentian Osmani me 182 vota, Antoneta Sevdari me 163 vota dhe më pas Besnik Cani me 128 vota. Nga prokurorët e apeleve zhjithin automatikisht dy kandidatët Bujar Sheshi dhe Arben Dolapi pas janë të vetmit që garonin pas i kaluan vetingun, ndërsa nga prokuroria e përgjithshme u zhjoth me shumic votash Kostaq Beluri. Votimi është monitoruar nga ndërkomtarët dhe vetë Arta Marku e cila ka qëndruar gjatë gjithë kohës duke monitoruar procesin. Ngriti akshilit i hap rrugë zjedhjës e prokurorit të përgjithë me mandat 7 vjeqar, ngriti se bërjos komptarët të jetimi dhe zjedhjës e prokurorve që do të jetojnë korupcionin të egzyrtarët e lartë.